I gjithë falënderimi është për Zotin e gjithësisë. Përshëndetjet, selamet më të përzemërta janë për krijesën më të dashur, për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, për familjen e tij dhe për gjithë ata njerëz që janë në rrugën e tij deri sa të ketë njerëz në këtë gjithësi. Jemi në muajin e Ramazanit, një muaj i cili dallon nga të gjithë muajt tjerë, nga vlerat e tij. Prandaj, edhe këto ne që kam betur, të shfryzojmë në maksimum për të fituar nga mirësit e këti muaj. Është muaj në të cilin Zoti i Madh e caktoi për të fituar devotshmërinë. Ashtu si që tha në Kur'an, o ju besimtar, u është bërë obligim agjerimi në këtë muaj, ashtu si që ishte obligim edhe për popujt që ishim për para jush me qëllim që të bëheni të devotshëm. Sadopak, le të shërbejë ky muaj i cili do të ndikojë në ngritjen e vetdijes tonë për të fituar devotshmërinë, për të afruar nga Zoti i gjithësisë. Tregohet në një rast që Muhamedi alayhi salatu wassalam një ditë duke u ngjitur në minber e vendosi këmbën e tij në shkallën e parë të minberit dhe tha amin. Pastaj e vendosi këmbën e tij në shkallën e dytë të minberit dhe përsëri tha amin. Po ashtu veproi kur e vendosi këmbën e tij në shkallën e tretë të minberit. Ishte një veprim që jo i zakonshëm i pejgamberit alayhi salatu wassalam. Si zakonisht sahabët, shokët e pejgamberit alayhi salatu wassalam u interesuan dhe kishin dëshirë të njoftohen për veprimet që bënte i dërguari Allahut dhe pyetën pse e thoshte fjalën amin. Tregoi Muhamedi alayhi salatu wassalam: "Tha më edh Gjibrili dhe më tha: Çdo njeri i cili arrin muajin e shenjtë të Ramazanit dhe nuk përfiton nga mirësitë e këtij muaji është i dështuar." Pra kemi një moment të caktuar ku takohen dy krijesat më të dashura të Allahut, të Zotit të Gjithësisë. Krijesa më e dashur nga melekët Gjibrili dhe krijesa më e dashur nga njerëzit Muhamedi alayhi salam. Dhe këto dy krijesa më të dashura të Allahut Xheleshanuhu u dakorduan për dy çështje, edhe atë për vlerat që mban muaji i Ramazanit dhe për çdo njërin i cili nuk përfiton nga mirësitë e këtij muaji është në një disfat, është në një shkatrim, është në një humbje. Të dashur besimtar musliman, të shfrytëzojmë çdo moment, çdo natë dhe çdo ditë për të përfituar nga mirësit e këti muaj, dhe çdo mirësi e muaj të Ramazanit le të shërbej për ngritjen e vetdijes tonë, le të trokas në ngritjen e vetdijes tonë islame, le të trokas në ngritjen e vetdisimit tonë për themelet dhe bazat e fesë islame. Le të shërbej ky muaj në vetdisimin tonë në aspektin e humanizmit që ne kemi dhe duhet të kemi për lloj njerëzor. Le të shërbej ky muaj në ngritjen e vetdisimit që ne kemi për t'u afruar ndaj njëri tjetrit dhe për të ardhur në shprehje ajeti kuranor nga sure Hujurat ku thot Allahu Xheleshanuhu: O ju njerëz, të gjithë juve u kemi krijuar nga një mashkull dhe femër dhe u kemi ndarë në popuj dhe fise të ndryshme që të njiheni midis veti. Le të shërbejnë këto net dhe këto ditë të muajit të Ramazanit për të takuar çdo njërin nga ne, për të takuar të afërmit tan, për të përshëndetur me miq tan dhe le të shërbejë ky muaj në ngritjen e vetdisimit ton për të vafalur të gjitha atyre që na kanë bërë dëm, të gjitha atyre të cilët kanë bërë ndoshta zullum ndaj nesh. Le të shërbejë ky muaj në ngritjen e vetdisimit ton në kulturën islame dhe për të qenë krenar në të qenurit musliman.